Kemi kthyer me të ftuarit tan shumë special sot, bëhet fjalë për artin, një fushë që të gjithëve besoj na pëlqen. Dhe unë nga zgjoja mirë. Po. Po edhe mua më ka frymzuar shumë në fakt shfaqja për cilën do të flasim sot, kështu që vendosa t'ja marr radhën Albanit. Mirë. Bëhet fjalë për shfaqjen Salome, ndoshta të gjithë e keni dëgjuar sepse ka ardhur fuqishëm në skenën e teatrit eksperimental të dielën që sapo lam pas dhe do të rivihet në skenë sërish këtë javë. Ne kemi dy mi shumë special sot, dy aktorë shumë të talentuar. Hajde se i theme se kush janë e pas taj kalojmë të klipi. Jo, në thashtë t'i zbuloni më është të pas klipi? Ja, okay. I kemi që i kemi këtë i tepi të. Me që një dhe kolegë prezentoj tjetër. Alerë që Lualia, mëngjes mëse erdhe. Mëngjes mëse erdhe. Mëngjes mëse erdhe. Mëngjes mëse erdhe. Mëngjes mëse erdhe Salome. Dhe mëse erdhe Herod. Herod. E pra, se duke nga mjekra kje Herod. Ishte një tentativë për të të imituar, për dështova. Këtë duen edhe syzet. Jo, s'kishte lidhë, vetëm të mjegra dështova, kështu që nuk e ngapa më tutje. Dhe shumë kile alert të të duen. Nuk besoj. Mirë, ashtu si shta dhe Bela, da ne të ndalemi në fakt të klipi i cili na fut pak në tem, të njojmë pak këtë vepër e cila është shumë interesante, se me fjallën Salome, publiku i gjërë është mësuar ose ka hasur në telenovelat spanjolle, por jo, ka gjëra më të rëndësishme, si që është kjo shfaqje. Ndiqe një klip në rikthejme në studio. Salome, tragedia biblike me një akt e shkruar nga Oscar Wilde, por her të parë ngjitet në një skenë shqiptare në teatrin kombëtar eksperimental Kujtim Spahi Vogli, në regjinë e regjizorit italian Carlo Shakaluga, i cili vjen për her të tretë në Shqipëri me një vepër kaq madhështore, e që ironinë dhe ndjeshmërinë e interpreton besnikërisht si në shekullin e 19, kur është shkruar dhe vepra, por elementët bazë mbetën ato të tragjedisë greke, pa dashur të bëj mbi interpretime personale. Vepra vendose gjatë periudhës biblike në Jude, një zonë historike me shtrirje në lindjen e mesme, Francë cilës sot ndodhet Palestina dhe Izraeli. Salome është thjeshtra e mbretit Herod Antipas të Judes. Ai është bashkëshorti i Herodias, e cila është e mallkuar nga një profet me emrin Jokanan, i njohur në Bibël si Gjon Pakzori. Ky thotë se martesa e Herodit është e paligjshme, sepse Herodias është vejusha e vëllait të Herodit. Në Bibël, Salome ndihmon të ëmën të marrë hakën ndaj Gjon Pakzorit, ndërsa në veprën e Oscar Wilde-it, vendimet e Salomes ndaj Jokananit vijnë si rezultati i dëshirës së saj për hakmarrjen nga epshi. Për të merrin e mbretit dhe për gëzimin e së ëmës, Salome kërkon kokën e Jokananit në një pijat argjendi, si shpërblim për valen e 7 vellove që do të kërcej për para mbretit Herod. Për arsye se ligji britanik i kohës ndalon të shfaqin publike të pjesve teatrore, ku përshkruheshin personaje nga Bibla, Wilde e shkroj Salomen në frengjisht në vitin 1891. Ajo u shfaq së pari se një pjesë teatrore në frengjisht. 3 vjet më pas, u botua në versionin e saj në anglisht. Për publikun britanik u shfaq për herë të parë në vitin 1918, disa vjet pas vdekjes të Oscar Wilde. Përveç aktorëve Alert Celualiaj, Ermira Hysaj, Ervin Bejleri, Alessia Gjemalaj, Emiliano Bufazi e të tjerë, tragedia Salome ngjitë në skenë edhe aktorën e mirë njohur Ylka Muro. Bukur, më pëlqen. Shumë. Kostumografia. Jo vetëm. Grimi. Interpretimi ndër shoftë të javë, se nuk e di. Ne shpresojmë që të jemi dhe ne në lartësinë e kostumave të Sofi Karas. Absolutisht jam i sigur për këtë, për të ishakave. Ndarim i pak, kjo javë, pra është java e dytë që do shfaqet, e ta quajmë është pas premiera, po e quajmë të lloj forme. Premiera si u prit nga publiku? Se premiera ka mbartë në vete ato emocionet e veta, ka ato pasigurit, ndarim të Salome. Në premier, sigurisht që përveç spektatorve të shumë, të ishin dhe familjarët tanë. Nga familjarët pritet shumë mirë. Normale. Jemi të mrekullueshëm, jemi më të mirët. Po kolegë kishte? Kishte kolegë. Se kolegët janë qikë më grindavec. Kolegët janë pak grindavec, janë pak... Ja. Kanë varet. Nuk po flasim se jemi live. Unë do të them që për... Ne si trup kemi pasur, besoj, një kalim shumë të mirë atë ditë. Largë emocioneve negative dhe duat them që jam ndjerë mirë si aktor në skenë, sepse publiku ka reaguar jashtëzakonisht shumë mirë, ka qenë një heshtje absolute, një përthithje, kështu të pak të ne kam kuptuar unë,
e asaj çfarë ndodhte në skenë dhe realisht isha totalisht I gatshëm për të dhënë maksimumin. Sepse e ndjeja nga publiku, domethënë që po priste nga ne. Jo, mirë, më pëlqen kjo sepse përgjithsisht ne jemi mësuar që reagimet të mëdha nga publiku të ketë për komedit, ndërkohë që Salomea është tragjike fare. Ky është reagimi. Domethënë ishte një heshtje totale. Përfitse. Domethënë ndjeje një lloj vakumi nga salla, domethënë ishte gati sikur po të merrte erë për në sallë. Okej. Okay. Domethënë ka thënë. Mendoj që ka qenë edhe puna e regjisorit për estetikisht se si e ka ndërtuar shfaqjen. Mendoj që sigurisht edhe ndonjë çik interpretimi ynë përveç kostumeve të Sofis. Ose në fakt është ënde, ha, sa i po mëson se duke më fal, duke njohur unë alertin e diun këtë muhabet, po I mëson kësaj gjë që thashur për kostumet. Unë e kuptoj që kostumet janë shumë të bukura, vërtet më pëlqeu, po interpretimi juaj është më I bukur. Këtë nuk e luan as topi, është më I rëndësishëm. Kemi në mes të është Ermira, që është aktore e brëndshme e teatrit kombëtar eksperimental. Okej. Pastaj kemi pas fatin e madh që të kishim Ylka Muja. Po. Po ti përmendni, më pas. Legend. Pastaj kemi fatin e madh kemi Ervin Belerin. Mm-hmm. Dhe ka edhe një janë edhe shumë ndjem të rinj, të cilët bëjnë pikërisht atë që ditë bëjmë më mirë Kiçelon, vë drejtori I teatrit mm-hmm. kombëtar eksperimental që e ndërthur jashtëzakonisht shumë mirë plejadën e brezave. Dhe kanë role jashtëzakonisht shumë të vështira, përveç meje dhe Ermirës që kemi tirada të gjata, monologje të gjata, të tjerët janë aktorë të cilët ju kërkohet përqendrim jashtëzakonisht shumë I madh, angazhim jashtëzakonisht shumë I madh fizik brenda 2 orëve që zhvillohet shfaqja dhe një dëgjim absolut sepse ata ndërhyjnë rrallë po në momente decisive. Dhe është jashtëzakonisht shumë e vështirë, qoftë për Ylkën, qoftë për Ervinin, që të jesh pikërisht në notën e duhur atëherë kur kërkohet, sepse kërkon një përqendrim shumë të madh ndërkohë që ti je vizivisht pasiv në skenë. Gjithë aktiviteti zhvillohet brenda dhe është një punë e vështirë e tyre. Okay. Që besoj edhe prej pritjes së publikut ja kanë dalë me sukses. Bravo. Por kjo është një dramë apo jo, siç e tham edhe pak më parë. Rolet tuaja janë Salome dhe Mbreti Herod? Po. Është e vështirë të bësh një rol në një dramë thellësisht psikologjike që ta përcjellësh atë si duhet për ta heshtur publikun, sikur se that? E vështirë patjetër, e vështirë patjetër, po ne kemi punuar gjatë, kemi punuar shumë fort, kemi dhënë gjithë energjitë që kemi pasur mundësi për të dhënë. Kështu që besoja kemi dalë me heshtjen që publiku pati atë natë. Ishte përcjellëse dhe emocionuese mjaft për ne. Heri, sa e vështirë ka qenë për ty se po e çoj pak më tutje atë çfarë tha alerti. Ngapemi pak edhe tek kjo ndërthurja e brezave, do ta shtjellojmë pak më vonë. Sa e vështirë ka qenë për ty të mbash një peshë kaq të madhe siç është Salomea, për një vajzë aktore e cila sigurisht ka eksperiencat e veta, pa diskutim, është një aktore afirmuar, por që është e re në moshë, akoma ka shumë rrugë për të bërë. Dhe një rol I tillë siç është Salomea, që është tragjike fare. Domethënë, është kam përshtypjen është një peshë rënd. Nuk e di ma konfirmotin, mos e kam gabim. Peshë rënd në diskutimet tona me regjisorin Carlos Shakaluga. Carlos, të cilin e përshëndesim edhe pse ka ikur në Itali. E përshëndesim, I cili është dhe regjisor dhe aktor njëkohësisht. Mm-hmm. Këtë shfaqje e kishte interpretuar para disa muajve në Itali. Vet. Vet. Okej. Okay. Si një nga aktorët që luanin në këtë shfaqje. Dhe Salomeja italiane në Itali ishte një 50 vjeçare. Mm-hmm. Ndërkohë, Salomeja e shkruar nga Oscar Wilde është një vajzë mm-hmm. e cila mund të ketë 16 vite jo më shumë. Dhe po diskutonim një ditë, ti eri më tha, ke moshën ideale për të luajtur Salomen, ke pjekurin ideale. Mm-hmm. Do me thënë, një 16 vjeçare si do që tjetë nuk mund të përjetoj emocione aq të forta. Të pak të duhet të ketë provuar qëfar është dashuria, duhet të ketë provuar çfarë është urrëtia, duhet të ketë provuar këto gjëra. Dhe duke qenë se un kam këtë moshë, un I kam provuar këto gjëra. Mm-hmm. Kështu që mendoj se fal eksperiencës time të këtyre viteve, qoftë në skenë, qoftë përvoja jetësore, mm-hmm. mendoj se më kanë ndihmuar që të bëj një Salome të pranueshme. Të pranueshme. Okay. Më mbylla, mbylla bukur. Po mirë, meqë jemi duke jam I sigurt për këtë, nuk e diskutoj, po meqë jemi tek pjesa e kombinimit të brezave, më lejo se un kam qejf gjithmonë ti ngacmoj. Sepse Kiço realisht është alerti e ka kombinuar shumë mirë këtë. Është e vështirë të punosh me teatrin moral. Absolutisht jo. Absolutisht jo, edhe më jemi ndier
në mënyrë maksimale mirë, për arsye se jo vetëm na kanë ndihmuar në procesin skenik, por edhe atmosfera mbas kuintave, jashtë provave, ka qenë e përkryer, sepse janë edhe djemë të shkëlqyer. Edhe vajza. Jemi grup shumë i mirë, Alban. Po mirë, është e vërtetë. Ticho Londo mbahet si menaxher perfekt për të krijuar trupa, për të krijuar një shfaqje. Dhe këtë radhë ka super goditur. Janë të gjithë aktorët, qoftë të rinj, qoftë janë dhe disa që janë akoma student, janë shumë të mirë. Janë realisht shumë të mirë. Ta të vjetrit vazhdojnë të jenë aq egoist në skenë, nuk ju japin hapësirë fare jote. Ta të vjetrit. Jo, është problemi i Wildit. Më dëgjoj mua, më beso mua. Unë me Alertin kam interpretuar dhe më parë. Alerti është aktor shumë komod, është nga ata aktorët që ta jep dorën dhe nuk ta lëshon. Kështu që është mjaft komod dhe i komunikueshëm. Domethënë ngele dora kështu. Edhe me të nderuarën Yll Kamuja, unë është hera e dytë që interpretoj. Me Ervin Bejleri është hera e tretë që interpretoj, kështu që unë i kam aktor të njohur dhe në skenë të tjera. Kështu që po jam shumë e sigurt që dhe të ishte një herë parë si kundër ka qenë, komunikimi dhe komoditeti ka qenë shumë i mirë. Super. Është pjesë e komplikuar. Edhe për atë që thamë që parë për çështjen e heshtjes, nuk ishte se qëllimi ynë ishte që ta vinin spektatorin heshtje. Heshtja besoj ka ardhur si rezultat i asaj që ka ndodhur në skenë dhe si rezultat i konceptit regjisorial. Por Wildi i ka disa elemente të cilat i ka të ngurta në vetvete, nuk dua të them që shfaqja është e ngurtë. Sigurisht. As që teksti është i ngurtë, ka elemente të ngurta sepse ai e ka ndërtuar qëllimisht në bazën e repetitivës, mbi bazën e ngulitjes thellësisht në mendjet e atyre që vinë si spektatorë të kësaj poezie të madhe që ka, është dramë. Është dramë në cilën kemi edhe persona që humbasin jetën. Da. Për të mos thënë atë fjalën tjetër, por kjo dramë e madhe ka edhe këtë poezinë e madhe që ka brenda. Dhe pjesë e konceptit regjisorial ka qenë edhe pikërisht kjo puna me jo vetëm për çështjen që janë humorën sepse në tekst janë të rinj. Por ka qenë puna me rolet që nuk janë rolet fasadës, role primare. Sepse ka qenë koncept edhe i Carlos gjatë ndërtimit të gjithë veprës që kërkonte gjithmonë më tepër prezencë artistike të trupave që siç e thash edhe më parë arrin për një periudhë gjatë vizivisht pasiv në skenë. Dhe pikërisht janë, po nuk por nuk kanë tekst dhe thash ti ke provuar vetë. Kjo është një nga detyrat më të vështira që duhet të realizosh në skenë. Është e parë. Dhe këta djemë të rinj, do të them, duke filluar me Emilianon, duke vazhduar me Ilian, duke vazhduar me Ismailin dhe me Klejvertin, me Urimi, me Ermirin, se mos kemi harruar njëri. Po nuk ka problem. Marcel Greva. Marceli ka një rol jashtëzakonisht të vështirë. Është një figurë që është pothuaj më i madh se unë sepse është përfaqësuesi i Qezarit aty në Jude dhe ai ka shumë pak tekst fizikisht, por prezenca e tij duhet të jetë sepse imponimi që i krijon dhe Herodi duhet të jetë. Dhe të gjithë këta kanë arritur që të krijojnë elemente brenda shfaqjes të cilët nuk ekzistojnë as në tekst. Okay. Me prurjet që kanë bërë, me aktivizimin, improvizimet sigurisht, me aktivizimin e tyre, me vëmendjen e tyre, jo vetëm si karaktere brenda veprës, por edhe si interpret brenda këtij ansambli që po punon dhe ku dy veta flasin gjatë gjithë kohës. Eri dhe unë, dhe ja kanë dalë. Okay. Madje Alerti flet edhe më shumë se unë, Herodi. Po, kjo është e pa diskutushme. Mirë që e thekso dhe Herodi për Herodi. Herodi. Ka super tekst. Po, si sa si. Okay. Se si cilësi pas taj. Kjo blem për të diskutuar. Jo, nuk ka diskutuar. Nuk ka? Nuk quhet Herodi, quhet Saloneve. Normale, duaj. Se përmë shaka, sigurisht. Nuk ka diskutuar. Po përsa i përket bashkëpunimit regjizorial me regjizorin italian Carlo, keni pasur një këndvështrim të përbashkët ju si personaje përgjithsisht me të, apo... Carlo është një regjizor mjaft komod, është një regjizor që të lë të lirë deri diku, sigurisht pa e kaluar masën, sepse ai është regjizori, ai i vendos, po nëse ty si aktor apo si aktore të vjen të bësh diçka, sigurisht të justifikuar, ai ta lejon të gjë. Do të thotë, kemi pasur liri skenike dhe keni krijuar. Kemi krijuar bashkarisht. Okej. Okay. Shikoj, çështja është gjithmonë te çështja e konceptit.
Në teatër ka dy lloj regjisorësh, regjisorë që punojnë së bashku me aktorin dhe regjisor totalisht autor që vepra është pretekst, autori është kukull. Ti tani ngri dorën këtu, hapë gojën kaq, vazhdo. Kjo është puna jote. Do ta bësh kështu si them unë. Ndërkohë që Carlo është ai që bashkëpunon. Sigurisht ka një ide jashtëzakonisht shumë qartë, ka një koncept. Shumë bashkëpunues janë ta Carlo të përgjithsisht, besoj që duhet të kesh eksperiencë me këtë. Eksakt. Ti duhet të kesh eksperiencë. Kam shumë. Se edhe me Carlon ke bashkëpunuar. Po pra po. Në Shakalukën. Ishte thjesht patu. Dhe po pra po, kuptoj. Dhe në konceptin e vet regjisorial është i palikundur, është i patjetërsueshëm, nëse ajo që tha Eri që të le hapësirën tënde, por nëse estetikisht apo në koncept në logjik batutës apo në vizionin e tij të përgjithshëm, ajo që ti prodhon nuk shkon, të kthen dhe mbrapsht dhe të çon në një diagonale tjetër totalisht, qoftë mizanskenalisht, qoftë edhe nga interpretimi. Ajo që më pëlqen më shumë është era e tretë që më bashkunoj me të, është që vizioni i tij mbështetet në një analizë, dua të them, të frikshme, sepse deri ditën e fundit ai mund të zbuloj gjëra që ndoshta ende s'i ke parë. Okay. Por për te i kësaj, domethënë, shfaqjes, angazhimi i Erit veçanërisht, domethënë, është edhe stomatologe. Po, sigurisht. Në fakt kjo na bën të gjithëve që të pyesim se si ja del. Domethënë, ti je e suksesshme, po më duket vetë si suksesshme edhe si artiste, si aktore, por edhe si stomatologe, përveç se nën e tjera më radh. Nën, babahet. Është një pyetje që po më bëhet pa fund kohët e fundit, si ja del. Me të drejtë në faktë. Ja dal, gjërat janë të thjeshta, nuk janë kaq të ndërlikuara. Unë në ambientin e punës kam dhe të punësuar të tjerë, që do thotë momentin kur unë jam diku tjetër, klinika vazhdon dhe puna shkon për së miri. Fëmit kam ndim, kam maman e tim shoqe që kujdeset maksimalisht, kështu që nuk është se unë duhet ndahem fizikisht në disa copa dhe doja dal. Unë jam aty ku jam, momentin që jam në teatr mundohem të jem 100%, momentin kur jam në klinik jam 100%, momentin që unë jam në shtëpi jam 100%. Duhet të thënë, çdo gjë është shumë lehtë e menaxhueshme. Megjithatë, askujt nuk i largon nga mendja fakti i këtij dyzimi shumë interesanti. Dy profesioneve, sepse mund thonë për mua që Albani i aktor edhe punon në televizion, janë dy gjëra që janë shumë parafërta me njëra tjetrën, dhe okay, është pak më e kuptueshme, por ti je stomatologe dhe ti je dhe aktore, të kesh bërë të dyja shkollat, të kesh bërë të dyja në dy fusha kështu katapultisht të kundërta, bëni çik përshtypje, kështu që na e mirë kuptoj edhe kuriozitetin e mirë, të lutem. Okej. Okay. Mirë, un kam një pyetje e cila besoj është standarde, zakonisht apo gjithë atyre që promovojnë shfaqjet e tyre, dhe duhet t'ja bëj edhe ju, pse duhet vim ta shohim të shfaqja. Fillim nga Alerti. Respekt moshe. Është një shfaqje që flet për skandalin. Flet për skandalin politik, skandalin diplomatik, skandalin seksual, skandalin religjioz. Brenda e sjell me një lloj estetike nga ky regjizori djalëri, regjizori i afirmuar ndërkohë Carlo Shakaluga, që ka eksperjenca të forta në brezin e vetë varur si trofe, edhe me teatro si Berliner Ensemble apo edhe me vende tjera, për shembull deri në Bolivi, se nuk duhet i përmend këto veprat që ka bërë në Itali. Është një shfaqje e cila është punuar fort dhe është derdhur djerës nga gjithë ekipi, nuk është kursyer asgjë nga produksioni, dhe shfaqje që e kam thënë dhe do ta them përsëri, shfaqje që na surprizon edhe ne që jemi në skenë dhe surprizon dhe trondit edhe spektatorin që vjen dhe e sheh. Shfaqje që për mirë apo për keq, njerëzit janë të detyruar të flasin edhe kur nuk na pëlqejnë ne në skenë, edhe kur nuk janë dakord me mënyrën se si ne kemi interpretuar, prapë se prapë jemi objekt, apo më sakt Salome, shfaqja në Teatrin Kombëtar Eksperimental, është objekt bisede. Eri? Jam kurse ta parafolsi. I të mblodhi. Me gjitha të luash Wild është një fatë shumë i madhë, dhe ne falenderojmë qoftë Kiço London, qoftë Carlon që erdi dhe na e bëri të mundur këtë gjë. Sigurisht, unë jam shumë e lumtur që jam në krah të gjithë aktorëve,
nga më I riu tek më eksperiencë. Të luash Wild është një poezi shumë e madhe. Jo çdo aktor e ka këtë fat, jo çdo produksion e ofron këtë gjë. Kështu që thjesht ta dëgjosh tekstin e Wildit. Është një muzikalitet dhe një poezi dashurie e papar. Aty ka pasion, ka urrejtje, ka emocione shumë të forta, sigurisht këto pse jo edhe dram. Unë mendoj që publiku duhet I servirim jo vetëm komedi. Jo vetëm gjëra të lehta, të qeshin pak dhe të harrohen. Duhen edhe disa shfaqje që të trondisin shumë fort. Dhe kam përshtypjen se kjo është një nga këto shfaqje. Jam shumë dakord me ty. Të enden, të premten, të shtunën dhe të dielën në orën 20:00 tek salla e madhe tek Molieri, teatri eksperimental Kujtim Spa I Vogli është Salomeja. Për të gjithë ata që duan t'i prekin këto emocione edhe këtë skandalin ja, që shumë mirë, është një tekst fantastik, se unë e njoh si tekst, është I jashtëzakonshëm. Edhe kasti është I shkëlqyer. Pastaj për kastin, e diskutojmë njëherë tjetër. E nisëm të bëjmë. E nisëm të pyetem po, dua të bëj një përshëndetje të fuqishme nga ekrani tash. E nisëm po duro pra për ty, jo për mua. Po lëre më mua, e nisëm me Erin, I that je stomatolog edhe nën. Kjo është më e rëndësishme mendoj unë që edhe nën. Kështu që Kasti ishte I shkëlqyer I veprës, produksioni ishte I shkëlqyer, po duhet të përshëndesim të gjithë ata që na mundsojnë ne kastit. Po. Që të bëjmë gjëra të mira. Absolutisht. Që do të thotë nënat tona që na ndihmojnë me fëmijët dhe bashkëshortet tona sepse ti vetë di se kostot kujt I bien kur ti je duke bërë edhe teatrin dhe televizionin shumë drejtisht. Shumë drejt. Kostot I bien bashkëshortëve reciprok. Kështu që Po. Them që nënave dhe bashkëshorteve duhet t'i bëjmë një falënderim shumë të madh që na lejon ne të sjellim vepra të mira publikut. Absolutisht, po jam shumë dakord me ty. I falenderojmë jashtëzakonisht shumë që na mundson ne si publik të shijojmë shfaqje të tilla kaq të mira. Faleminderit dhe suksese. Falenderojmë. Na thrisni prapë. Sigurisht. Po ti e di që do vish prapë. Edhe Eri pa diskutim. Publicitet rikthehemi vetëm pas pak në studio, mos u ndani nga ne.